Punojësit policor të Gostivarit mbrëm rrethorës 21:50 në dobërdoll të Gostivarit kanë privuar nga liria 21 vjeçarin AL dhe një 17 vjeçar nga Toplica, pasi që gjatë kontrollit të kryer ndaj tyre në veturën Golf me marka të regjistrimit të Gostivarit, në të cilin janë transportuar, është gjetur marijuan, lëndë bardhe panjohur pluhuri dhe një thik. Pas dokumentimit të rastit, për të dy do të përgatiten parashtresa për kace. Gjerethora 13, zyrtarët policorë të Gostivarit kanë privuar nga liria 44 vjeçarin BM nga banjica e përme, të cilin me datë 15 të këti muaj, e kishte raportuar një 32 vjeçare nga Gostivari, me të cilën kishte lidhje dashurie, se aji e kishte sulmuar fizikisht. Aji është ndaluar në stacionin policor Gostivar për zbardhjen e dokumentimin e rastit dhe kundër ti do të përgatiten parashtresa për kace. Mbrëm në ora 21:10 minuta në rrugën e Balindollit në Gostivar, zyrtarët policor të Gostivarit kanë privuar nga liria 44 vjeçarin BF nga Gostivari, i cili në disa raste ka kërcënuar familjen dhe ka cënuar sigurinë e anëtarëve të familjes. Rasti po zbardhet e dokumentohet dhe ndaj BF do të përgatitet parashtresë për kace. Pjestarët e policisë e Gostivarit gjenë ora 14:50 në dobërdoll të Gostivarit kanë privuar 21 vjeçarin EF nga ky fshat, për shkak të dyshimit se këto ditë ka kryer 3 vjedhje të rënda në weekend shtëpi dhe 2 objekte ndihmëse në dobërdoll. Ai është ndaluar në stacionin e Gostivarit dhe rasti është duke u zbardhur e më pas do të përballen me parashtresa për kace. 79 vjeçari DM nga Nikiforova e Gostivarit gjen ora 16 në SBB Tetov ka raportuar se rreth orës 10 në rrugën Major Çede Filipovski në Gostivar, ku e kishte parkuar autor të panjohur, i kanë vjedhur veturën Renault Clio me shenja regjistrimi të Gostivarit. Rasti është duke u zbardhur.